all that is extremely material military results of Ukrainian army in summer campaign 2023. So that's why I think our biggest diplomatic problem now that we did a mistake in communication in the beginning of the war, and now yes, it creates some problem for Ukrainian diplomacy in the world. Këto ishin çmimet që fitoi Ukraina në verën e vitit kaluar, kurse në fillim të këtij viti ne bëm një gabim diplomatik në përshkrimin e kësaj lufte dhe kjo na dëmtoi edhe në arenën ndërkombëtare. Pavarësisht kësaj, të gjithë syt janë në Gaza tani. A ndiheni ju të braktisur? I think all eyes of TV studios on Gaza, but not all eyes of top politicians in Europe and in United States. Mendoj që vetëm sytë e televizioneve janë në Gaza, por jo sytë e liderëve botror, sidomos të Europës dhe të Shteteve të Bashkuara. Unfortunately, pictures or videos from the war accepted like a show, and people in the West, they don't want to see the same show. They want different pictures. So that's why, yes, for the moment, Gaza is on TV screen, but Ukrainian war is definitely on the radars of all top European politicians, and that's what we have seen during last 2 days, as in Europe, as in the United States. Lufta në Gaza është në krye të televizioneve dhe shërben si show, por lufta në Ukrainë është në mendjet e liderëve europianë dhe të Shtetit të Bashkuara, siç e kemi parë këto 2 ditë. Por zërat ndërkohë thonë se Perëndimi ka kërkuar Ukrainës të bëjë kompromis për t'i dhënë fund luftës. A ka presione ndaj Kievit që kërkojnë lëshimin e territoreve të synuara nga Rusia? I think the biggest stupidity of all this question is the belief that Putin wants any negotiations or any compromise. Mendoj që gjithë gabimi në këtë pyetje është të besosh se Putin do negociata apo do një kompromis. In October last year, Russian Federation included 5 Ukrainian regions in its constitution. And based on their logic, it is Ukraine who is occupying Russia territory. Në fund të vitit kaluar, Rusia shtoi 4 rajone brenda federatës së saj dhe sipas logjikës së saj është Ukraina e cila ka pushtuar këto territore. And as long as they have resources, as long as they have money, which they made, by the way, with West, they will continue the war because their target is surrender of Ukraine and surrender of the West. Dhe për sa kohë ata kanë para dhe kanë mundësi, ata do ta vazhdojnë luftën sepse objektivi i tyre është dorëzimi i Ukrainës dhe dorëzimi i Perëndimit. Things went so far that there is no chance for Ukraine to collapse. The bets are very high. We are talking about the risk for collapse of the West. So that's why any rumors about any pressure on Ukrainian leadership on any negotiation is useless and stupid from very beginning. Po, mundësi tani, shanset tani janë shumë të larta dhe nuk bëhet më fjalë për dorëzimin e Ukrainës, po bëhet fjalë për dorëzimin e vetë Perëndimit. Atëherë le ta marrim si të mirëqen, por çfarë ka bërë si duhet dhe ku gabuan ndërkombëtarët përballë të gjithë situatave të krijuar? The Western community did a lot of very good things, but unfortunately most of the good things was very late. And all delays was paid with the life of Ukrainians. Komuniteti ndërkombëtar ka bërë shumë gjëra të mira, por fatkeqësisht disa gjëra të mira që ka ndodhur shumë vonë dhe kjo është paguar me çmimin e gjakut të disa ukrainasve. Yes, we received a lot of military support from the West, but it was and it is not enough to be at par with Russian military armada. Po, ne kemi marrë një sasi të madhe pajisje ushtarake nga Perëndimi, por nuk është mjaftueshme që ne jemi të barabartë me ushtrinë ruse. Yes, the West introduced a lot of sanctions against Russian Federation, but till today they can produce
long-range cruise missiles, which mostly consist of Western spare parts. Po, ata I kanë vënë sanksione Rusisë, por gjithsesi Rusia është e aftë të prodhojë raketa me rrezet të gjatë, të cilat ndërtohen me pjesë këmbimi të marra nga Europa, nga perëndimi. Till today, Russian Federation has been able to receive several $billion per day on the sale of fossil fuel. Edhe ditë e sotme, Federata Ruse ka qenë e aftë që të fitojë disa miliard dollar në ditë nga shitja e karburanteve. Meaning that a year ago, a lot of people in the West thought that Russian economy will not sustain, but reality is very much different. Honestly speaking, sanctions does not really work. Një vit më parë, disa thonin që ekonomia Rusisë nuk do të përballonte këtë lloj shpenzimi, por ishte gabim. So if the West doesn't want to lose this confrontation, the West shall be more tough and more responsible and more aggressive. Prandaj nëse perëndimi nuk do ta humbas këtë përballje, duhet të jetë më I ashpër dhe më agresiv kundër Federatës Ruse. Zoti Osatshuk, pyetja e radhës në fakt ka brenda dy pyetje, sepse Bashkimi Evropian ka nisur procesin e integrimit me Ukrainën. A llogaritet kjo në listën e fitoreve të vendit, sepse duhet të mbajmë parasysh që në të njëjtën kohë nuk ka ende asnjë dakordsi për fondet përderisa Hungaria ka vendosur veton e saj. A jeni ju të shqetësuar? I think the European Union shall be worried about Orban and about Hungary. Mendoj që Bashkimi Evropian duhet të jetë I shqetësuar për Orbanin dhe për Hungarinë. Yesterday when Orban was asked to go out from the hall to give the chance for European leaders to vote for a decision to open negotiations with Ukraine and Moldova. Ditët e shkuara kur Orbani u detyrua të largojë nga salla që të bënte të mundur që liderit evropian të votonin për hapjen e negociatave për Ukrainën dhe Moldavinë. I think it was confirmation of not problems of Ukraine, but it was a confirmation of the problems in European Union. Mendoj që kjo nuk ishte konfirmimi I problemeve në Ukrainë, por ishte një konfirmim I problemeve brenda Bashkimit Evropian. I think it is about strong necessity to change the rules in European Union, because incidents like that giving very huge negative impact on the reputation of all European Union. Mendoj që kjo është diçka të cilën Bashkimi Evropian është I nevojë e Bashkimit Evropian për ta ndryshuar, sepse jep një impakt negativ në lidhje me imazhin e Bashkimit Evropian. I'm sure that Ukraine will receive all promised funding from European Union, because there are a lot of different mechanisms how to do that even without Hungary concerned. Besoj se Ukraina do ta marrë ndihmën ekonomike nga Bashkimi Evropian sepse ka shumë mekanizma që mund ta shmangin veton e Hungarisë dhe shqetësimet e Hungarisë. So that's why the decision on negotiations is definitely extremely important from political point of view. At the same time, we need resources to conduct the war. It's difficult to fight a Russian missile with a decision on the beginning of negotiations. To fight Russian missile, we need weapons. Dhe prandaj vendimi për hapjen e negociatave është vendimi I duhur nga ana politike për Ukrainën, por gjithashtu ne na duhet edhe ndihmë monetare, sepse nuk luftohet agresioni rus me hapje negociatash, por luftohet me para për raketa. Mirë po, dimri ka ardhur dhe ju atë ndihmë nuk e keni ende. Rusia ndërkohë po përgatitet për përshkallëzim, pasi thonë që NATO po ndërhyjë në këtë çështje. A është propagandë apo diçka së cilës Ukraina duhet I trembet? Listen, for us it's too late to be fear. Për ne është shumë vonë që të kemi frikë. The West was repeating the word escalation for the last 21 months and no one can say what it is. Perëndimi po e përsërit fjalën për shkallëzim për 21 muajt e fundit, por askush nuk mund të thotë se çfarë është kjo. While you were concerned about escalation, you have the new war in Israel and very likely the new war in Venezuela, and I'm sure that all these stories is the pages of one book.
Derisa jeni të shqetësuar për përshkallëzimin, ndërkohë që jeni të shqetësuar për përshkallëzimin, keni një luftë të re në Izrael dhe keni një luftë të re mbase në Venezuelë. Dhe kjo është një faqe tjetër në libër. Putin understands only force, only strength. Putin kupton vetëm forcë dhe vetëm fuqi. At the same time, China is watching, waiting for the end of this show, because China also understands only force and only strength. Dhe gjithashtu Kina është duke pritur të mbarojë kjo shfaqje, sepse edhe Kina kupton vetëm fuqi dhe forcë. And it's not for Ukraine alone to fight these huge dictatorship powers. Again, it's the issue of all free world. And for the moment, the question is very simple. Or we all will survive, or the world will be different in next decades. Dhe nuk është vetëm detyra e Ukrainës të luftojë kundër këtyre diktaturave, por është të gjithë. Dhe ekziston një pyetje, a do i mbijetojmë këtyre apo ky do jetë fundi? Mirë po, presidenti Zelenski, sepse duam të kalojmë tek një tjetër çështje, i tha botës se Rusia ka një agjendë më të zgjeruar edhe për Ballkanin Perëndimor, kryesisht konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë. A është real? Look, we pretty much forget what happened even few years ago. Ne harrojmë se çfarë ndodhi disa vite më parë. If you open the newspapers from December 2021, you will find the answer on your question. Nëse shikoni gazetat e dhjetorit të vitit 2021, do të gjeni përgjigjen e pyetjes suaj. In December 2021, Kremlin issued the ultimatum to NATO demanding withdrawal of NATO to the borders of 1997, meaning that it was a direct threat to Baltics, to Poland, to Slovakia, to Czech Republic and to Bulgaria. Putin said that he wanted to control everything what was controlled by Soviet Union. Në dhjetor të vitit 2021, Rusia lëshoi një paralajmërim për NATO-n të tërhiqte kufijtë e saj përpara vitit 1999 dhe kjo është një kërcënim për vendet baltike, për Bullgarinë dhe për vendet e tjera të cilat u bashkuan NATO-s pas këtij viti. Since December 2021, he did not change his plan. He wants to restore the Soviet Union. And he told this officially several times. So that's why everything shall be taken more than seriously, especially if you see all this nightmare which is happening in Ukraine for 22 months already. Dhe që për vitit 2021, që për dhjetorit të 2021, Putin nuk i ka ndëruar planet e vetë, ai kërkon që të rikthej Bashkimin Sovjetik dhe pasojat e kësaj po i vuan Ukraina për 21 muaj tashmë. Një pyetje dhe një çështje që ka interes për ne. Ukraina nuk e njeh Kosovën. A ka një agjendë specifike për këtë apo një arsye për mos ta bërë? I know that this issue is very important for your region and for your country. E di që kjo çështje është e rëndësishme për vendin tuaj. But I think I cannot give you any specific comments on that because this issue is in full competence of Ukrainian Ministry of Foreign Affairs and Ukrainian administration of the president. Por nuk mund të japi përgjigje për këtë sepse kjo është një çështje që i takon Ministrisë së Jashtme të Ukrainës dhe administratës së presidentit të Ukrainës. Por ju si parlamentar i atij shteti, a mendoni se duhet bërë diçka e tillë? Look, we have a huge list of priorities. I understand the importance of this question for you. But for us, for the members of Ukrainian parliament, the priority is to survive. Now we are fighting for surviving of Ukrainian people on our land. That's priority number one. And we're spending 24 hours per day just for this topic. E kuptoj që kjo është çështje e rëndësishme për ju, por ne kemi disa prioritete dhe prioriteti i parë për ne tashmë është të mbijetojmë në tokën tonë. Dhe ne po i dedikohemi kësaj për 21 orë në ditë. Mr. Osatshuk, thank you very much for being here. Faleminderit që ishit me ne. Thank you for having me here. Thank you for your questions. Faleminderit për ftesën.